Në kuadrë të manifestimeve për shënimin e ditës së komunës së Gostivarit, u vullnë skenë me plot sukses edhe komedia Stjuardesat. Shfaqja e premierës komedisë ishte të shtunë në mbrëmë në Palatin e Kulturës në Gostivar, dhe njëjtë u prit mjaftëngrënë nga publiku që kishte mbushur plotë për plotë sallën, në mesin të cilëve dhe kreu i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta. Batutat nga tresat të papriturat e situatat plot humor e shoqëronin gjithë komedinë e regjisorit Argjend Hasani me muzikën e Adis Ismailit dhe skenografinë e Luan Zenkut. Për më shumë se një orë, publiku ka qeshur dhe ka duar të rokitur lojën e aktorve, të cilët me interpretimin e tyre përcollën emocion dhe humor tek ardhëdashësit. Komedia autorit francez Marc Camelotti tregoi edhe në Gostivar se vazhdon të jetë shumë e suksesshme, megjithëse është shkruar rreth 50 vjet më parë. Protagonisti i komedisë është Bernardi, një avokat i suksesshëm i cili është shumë i dhënë pas femrave, aq sa mban të njëjtën kohë tre prej tyre si të fejuara. E veçanta kësaj lidhje poligame është fakti se të trija vajzat punojnë si stjuardesa dhe i fejuari i tyre besnik shfrytëzon pikrisht udhëtimet e tyre për të rregulluar në agjendën e tij takimet me secilën. Për të ruajtur fshehtësinë në këtyre lidhjeve, Bernardi ndihmon nga shërbëtoria e tij besnike Berta, e cila realizoi një interpretim mjaft të mirë që shkaktoi mjaft të qeshura dhe duar trokitje tek publiku. Një personazh mjaft karizmatik kësaj komedie është edhe miku i ngushtë i Bernardit, Roberti, i cili ndryshe nga miku i tij poligam, kërkon të gjejë një vajzë me të cilën të martohet. Së bashku me Bertën, Roberti mundohet të ndihmojë Bernardin që vajzat mos i takojnë njëra tjetrën, por pikrisht në një nga këto ngatresat të sikletshme, ai njihet dhe nis të pëlqejë Juditën, stjuardesën gjermane. Në një rëmuj të vërtet që krijohet në shtëpi, për shkak të pranisë së tre vajzave në të njëjtën kohë, Bernardi, Roberti dhe Berta tentojnë të fshehin të pamundurën. Gjithsesi, pavarësisht ndonjë dhimbje e koke, ata ja dalin të zgjidhin më së miri situatën e komplikuar. Aktorët interpretues ishin të rinj nga Gostivari, që më parë nuk kanë patur përvojë aktruese, por gjithsesi të shtunën në mbrëmje, ata ishin të shkëlqyer. Ndryshe komedia organizua nga Këshilli Rinor i Komunës Gostivarit dhe e njëjta po ashtu financiarisht u mbështet nga komuna.